Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon se do të jenë 7 kategori të njerëzve të cilët do të gëzojnë dhe do të kënaqen me hijen e fronit Allahu subhanahu wa taala, arshit Allahu subhanahu wa taala. Kategoria e parë është imamun adil, prijesi i drejtë. Prijesi i drejtë, dhe siç thot Ibn Rexhebi, njerëzit më afër pejgamberëve të Allahu subhanahu wa taala do të jenë prijesit e drejtë, sepse është kategoria e parë e njerëzve të cilët do të i ka përmend pejgamberi sa se do të jenë të shpëtuar ditën kur do të dalin dhe do të ekspozohen të gjitha krijesat përpara të gjithë mëshirshmit për të gjykuar veprat e tyre që i kanë bërë në këtë botë, qofshin ato të mira dhe të këqija. Të gjithë njerëzit, kategoria e parë më e lavdruar dhe më e shpëtuar që do të gëzojë një privilegj është prijesi i drejtë. Kur themi prijes, këtu përfshin çdo lloj prijesin e tërë muslimanëve, umetit, dhe përfshin gjithashtu edhe prijesin e familjes si një institucion shumë të rëndësishëm të shoqërisë.